E tani shikua së shkoa për bisedën e parë në të paralajmëruar në studio. Do të flasim pra për kampionatin botëror të mbajtur në Madrid të Spanjës për sportin e karates dhe kemi pasur tre përfaqësuese nga Kosova të cilat kanë marrë pjesë. Dy prej tyre i kemi në studio, njëra s'ka pas mundësi fortesa që të na vinë në studio, kështu që po i përshëndesim dhe po ju themi mirëmëngjesi Adelina Ramës dhe Djellza Tragushës. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Vjen mirë që jeni këtu, si jeni zgjuesët? A keni pritu ma së pari në zgjuesët? Jo, jena mësuna, sa dhe me ushtrimet, i kena herët, vrapi, kështu që se kena pas problem. Djellza? Jo, është për dishmeria dhe faleminderit për ftesën. Edhe jenarë për diçka të mirë me prezentu. Pa tjetër, jeni radhitë të shtatat si grup ekipor në Spajnë Garat e Karates. Mund të themi ndoshta që edhe kjo është një sukses për Kosovën, se për herë të parë keni një radhitje të tilë. Para dy viteve keni marë pjesë në Linz të Austrisë, atje s'keni fitu ndo një qmim. Kështë Djellza, të flasim për të sukses? Po, ne jemi paraqitë në mënyrë individuale, gjithë se cili në kategorinë e vetë. Në Linz, për fatë kesh, nuk jemi paraqitë si ekipore. Këtë vetë patëm një sukses madhë. Për neve është sukses i madhë, për arsye se deri me tani nuk e kemi pas këtë sukses të tilë dhe konkurenca është tejet e madhe. Edhe nuk është letë mu paraqitë si e shtatë anë botë. Një si ekipore jemi paraqit me shumë entuziazëm, se është me paraqit shtetin e Kosovës, edhe të tri vajzat, katër jemi faktikisht, po njëra gjithmonë qëndrën rezervë. Në mënyrën matë mirë mëshme, kemi hy me luftu edhe kemi thënë që gjithsesi duhet me fitu këtë luft, gjithsesi i kemi bërë 5 lufta, edhe të 5 luftat kemi bërë një paraqitjet mirë. Po të shteti Japonisë jemi ndalë, kemi pas mundësi për me shku të veni i tretë, por nga një herë edhe fati është në pytje. Se qka ndodhe? Se me Japonin humbëm 2-0, pas ta Japonia shkën finale. Në qofë se një shtetë shkën finale të ngrejre pasajit, dhe me thonë, e ki mundësin për more i për veni i tretë. Mas ne i për veni i tretë pak u demoralizume, u lodhëm, edhe më betëm aty. Zbo, në demoralizu dhe deri në fond, dhe fyshë më demoralizu. Po kur jenë tatami është një ndjenjë ndryshe dhe ki qef me kap medalje, edhe mundësin që spatëm me vazhdu tejet, pas taj tani pak ndryshu ndjenjat edhe emocionet, po për gjithësi si në vendi shtatë është shumë mirë dhe kena kalu mirë dhe po shpresojmë që shteti Kosovës i bjenë mend edhe nash përblen diçka se nuk është pak. Okej, Adelina? Si që tha dhe Djellza, ka qenë për neve një ndjenjë shumë e mirë për muradhit shtatat, ku kemi lonë mrapa shumë shtete të forta, edhe nasi shteti vogël i Kosovës, kemi arritë që të këtë sukses të madhë, ku edhe ndoshta dhe publiku në soldin që ditë, për neve se si shtetë nuk në njojnë shumë, edhe nashta dhe arsyja pëse nasë këna mujtë me shku, ma shumë është edhe fakti që erdhe refertë, anojnë nga shtetët që nërmal jënë shteti madhe dhe ka ma shumë garuës edhe e përfajsojnë shtetin e tyre ma shumë edhe nuk nga kanë përkronë, ndoshta dhe refertë është puna atyre, nga këna mundu me luftu denjë sekundat e fundit edhe ka qenë ndoshta një ndjenjë shumë e madhe, shumë e gjallë si sa individuale, se këna po që porrimi për shtetë edhe këna përkronë njëna tjetërën edhe kur këna hinë lufta, këna thonë ose me fitu, ose s'ka. Edhe asë nga ka ro me më për sekunda, asë për referë edhe këna mënu gjithë të mënyrë që na me marë pikë edhe këna fitu ndaj shteteve që jënë shtete shumë të forta edhe jëna radhit në shtata që kjoj sukses është i vetë një diritash në Kosovë që ka pasë sportin. Kemi disa pamje kemi ndali, pra po i shojmë disa prej momenteve kur keni qenë atje. Adelina, për ty cili ka qenë shtete më i fort? Në këtë botërora, ndoshta është edhe tash ju në bo shumë si njëjtë shumica, përshak se krejtë po ushtrujnë, përshak se në dhe pikë për olimpiadë. E normal se cili shtetë po dalot në garë, nuk po është një shtetë që gjdo garë, po është pëmonë frondi, kur thujnë, edhe po është maj mire. Po, muna me cekë Japonia, që e kanë traditë, edhe gjdo garë, ata kanë rezultatet, gjdo garë marën medale. Po menoj që Japonia është shteti që muna me thonë ka mas shumë të sukses e ngarat. Pas Japonisë është edhe Franca. Edhe Franca. Franca është
kështu prej Evropës, që ka rezultate edhe që ka medalje. Me qenë se ju kemi këtu, dita po më intereson, si vendose që të mirësh me këtë sport, cili ishte ajo atraksioni që të shtyu të mirësh, keni si e vogël të mirësh? Prej moqës 10 vjeqare, dyat jemi konat moqë. Njeni prej atjere? Po, po. Sa mirë. Edhe nuk u konë plan jemi, edhe nuk u konë tip me u merë me sporti luftarake, po babi gjithmonë u konë me aktivitetin ndryshme edhe ka pas klubin e karates, edhe me zërë gjithmonë, hajde fillë një spërt, fillë, fillë, edhe fillim nuk e këmë dasht asë një pikë. Edhe gjithë jëmë konë, hajtë po ushtrej pak edhe pe lo, sa mja bu qefin babit, mas ne hajtë një garë, për një me fillu me pas suksese. Edhe me një fjallë më hynin gjak, edhe mo prej atë hershë gjithmonë të ushtru, kena pas sfida shumë, kushtet jënë konë, edhe tash nuk jënë të mira gjithmonë nga ona financiare e familjes, gjithmonë të munu vetë, po dheri që tash edhe për këndër fakti që s'kena pas kushte, kena mri mirë, edhe kena suksese mbra pa neve, po shpresojmë që na i ditë kam na u shpërblyke punë. Se nashta nuk e kemi mri kampionatin botërore dhe kampionatin evropian, veç edhe që ato në kanë metë, po kismet edhe ato jenë qëllimi joni. Edhe për karate është sport shumë i mirë, si për femna, si për moshkuj është të ndryshën karakter, të bën me qenë maj fort, normal e ki gjithë më njësë më ngritë herët, me dalë me vrapu, në mërami i ki ushtrime tjera, i ki garat, ndo shta ka njëherë është edhe javë pas javë i ki garat një pas një shme, nuk i ko për senit tjera, edhe i përkushto është maksimalisht, për atë edhe na vynë bështetje me e madhe. Na vynë edhe një bështetje financiare, se nuk shkan movis, familja, familja, po mungën shumë. Zero, dhe më të është nga institucionit tona. Zero, është nuk jena kush gjë, krejt qka është familja, që na kam bështetje dheri këtë. Sa mirë shkujë më banë kjo vullnet, kështu. Po, është shumë fakt interesant, se nashta ka lërë një kuaj madhe dhe i shumë shokë të se shoqet e fillores dhe dhe thonjë, halo, po mirë është me këtë sporta, e qka fitove? Pa, i fitove dhe përvoja, po shpresojmë që këna me fitu diqka ma shumë. Shpresojmë. A Lirina, si njësët mirë është me sportin e karates? Edho, në këmë fillu prej moshës 10 vjeqare, bashkë me djelëzën. Që kështë qëtini më marrë me këtë sport? Unë zakonë një djallë imi që sa më kanë trajner, edhe u hapë qatër klube, aty ku jetojnë ana, edhe e mora vetë si qef, edhe më kam pëlqy sportit luftarake, ma shumë ka gjimnastike, më kanë ma elastike, edhe më shku veç për qef, edhe me u kohën, edhe si thmi, kur s'ki qa bënë, edhe normal që të ushtru, të janë njësën me marë pjesë në gara, dhe rezultatet e parë anë Kosovë, gëzimi madhë, medalja parë, edhe kështu që më ka hinë qepë, tash kanë kalu vitet shumë, e normal që nga ka bësë si kur obligem, si pjesë e jetës tonë, si kur shkolla është edhe karatja, edhe me nëjë që nuk munëm edhe me lanë, edhe në qëfë se karatja njëve në lenë, na nuk munëm se e kina në gjakë, edhe shpresoj që bili që kjo punë, dhe i sta që e kena bo, me në shpërbly. Neve në mbo një shpres, që ka me në shpërbly që kjo punë, për ndryshe, kena sakrifiku shumë për karate, edhe pri familjes, edhe financiare aresht që përmende edhe djelza, nuk kena pas kur përkrojen, do shtalë asë shpërblime, normalje, edhe kena pas suksese, edhe tira, jashtë Kosovës, Balkanek, Nevropian, gjithë i nga afru ofër medaljeve, po, vështjetje prej shtetit nuk kena pas. Pse kemë në grijëm? Pse? Që ti ndështë ta nuk e vlerësu shumë karaten. Po edhe nuk është shumë sport i famshëm, karateja, po ka suksese. Herolin një shefci para 2 viteve ka marrë vendin e tretë, a ju ko një bom i madhë, edhe një shtys për kretë në tjertë, edhe jena afru gjithse cili, në Evropian botëror, Premier Liga, gjithmon jena afru në top 10, top 5, matë mirë, po halo, adin një medalje tjetër nuk e kena marë. Ky neglizhim është se nashta futboli është sporti kryesor, pas taj vjen edhe gjuduja, që ka bo moja të suksesit. Na jemi rrugës, po për me arrit dheri tek moja, neve na vynë që aje shtysë dhe që aje përkroje. Nashta është diqka e vogël, që nashtyjmë për me mëri diqka. Po federatën e keni? Po, federata... Qka federata? Federata i krynë, do me thonë, hargjimet e garave.
Normalisht edhe federata e ka shumë shtirë, se nuk kanë shumë të ordhëna, po qatë qaj kanë, munohen që me na i dërgu krejt garat e mëshme, që është një plus për neve, se nëse cilin garë arrim pik, tani je ma ofër olimpiadës, je gjithmonë botror, je gjithmonë evropian. Federata e ka shumë shtirë, nuk i ka të ordhënat që me pagu se cilin garus, se ka shumë garus, po shpresojmë që edhe Matej, Komiteti Olimpik, dhurën bursa, na jemi kon ofër, për me marë bursa, po mundësit jënë kënë të pakta, si gjithmonë jënë 2 ose 3 që i marën, po edhe gjithka ma shumë Ministria e Sportit, apo shpresojmë, pakten që jo për neve, pasarë si tonë, që me pas gjithka se është gjyna, të në ki shpenzim, të në ki djerës, operime kemi pas, edhe në fund, kur zhë heqë. Krejt, prej gjepet. Ka statistika sa është numre karateistëve në Kosovë? Deri në 600. Garus që ka janë, e limok që mirën hala që janë si fillim. 600 që ka mirën me një garë. Shumë numër e madhë. Plus po, fëmi ka shumë për momentin. Për takonisht, kur pëmri një mosh, e lojnë karaten, për shak se menojnë që shkanë kërgjo prej soj, në ashtë abazon edhe neve, që shpenzojnë a shumë edhe në fundë në shpërblenë, edhe shumica femra që e lojnë. Si të mërinë moshën 18 vjeqare, ata automatikisht e lojnë. Karaten edhe mirën, jepin drejtim vetës, tjetër ka, se e shunë që s'ka tarme. Êshtë problem. E përmendë e moshën, balerinat e kanë dheri 40, 41, 2, 3. Karateistët dheri cilën moshë e ka një gjatësini këtë sportit? Të meshkujt, për shemëll që tash na më botru, për shemëll që marën pjesë, e në këna po dhe në 34 vjetë, 5 vjetë meshkujt, po dhe femra, 30 vjetë. Ato që një me dojnë shumë sportin edhe që nuk kanë pun tjetër, edhe kanë sportin pun edhe paguhen, si shtetet tjera, femnat, po dhe në 30 vjetë edhe jënë tip top. Ju dhe rekur në mërën e moj, dhe në 14. Unë për vetës i caktoj numër vetit. Gjithmonë njësë ma qëllim i shala e mri evropianin edhe botrorin. Ma shtin ndryshë shkujnë senet, se kur te ki një sukses në brapa, tani normal ki motiv ma shumë, po do të mi këqyre dhe punën. Na kemë Fakultetin e Edukatës Fizike, na mendojmë që me vazhdu me punë, mas ne një ko ma vonë, me kryu familje, tani mu bopë se jo dhe trajnere, edhe janë qëllimet mira, po nuk me ndoj me shku një mosht lartë. Bëllë është dhere në 25-26 vjetë nëse mërinë a sukses, dhe me thoni shku në shumë mirë. Okej, edhe qëllirë destinacioni i radhës, keni, do të mërë pjesë në një garë tjetër, Adelina? Po, edhe dy javë është gara që mëtë në Shanghai në Kinë. Keni me shku? Seria, po. Keni marë vizat? Po, super. Këna kry. Po shpesum që këna me marë pjesë, është edhe për mbledhje e pikve për olimpiadë, edhe është gashëm e rëndësi sa luftat fitësh, aqë merë pikë për mjë afru pikve për olimpiadë, edhe qëta është gara fundit për qëtë vetë në Kinë, edhe shpesoj që këna me përmbyllë me një sukses edhe me medalje, shpesoj. Shpesojmë që edhe të keni sukses edhe medalje, po edhe institucionet të gjitha ta që përna shumë të momente, me ju ndihmu, ju në është ta edhe shumë, po të pak të në edhe me ju ndihmu, gradualje, shkadaldalje, e përmendet ma herët gjudën, si gjudën e që shka rritë majet, do të arrini edhe ju, përshëm unë për ju dështroj të për suksese, po më vjenë shumë mirë që ju kisha në emisionin sët, dhe indam këto informata me juve dhe me shikuesit, shkofshet lartë e ma lartë, edhe ju presë prapë në emisionin e mëngjesit, me medalje herën tjetër. Faleminderit shumë për ftesën, edhe i shala këtu fjallë realizonë, i shala edhe puna jonë shpërblet, edhe na i ditë edhe jashtë shpërblim shtetit Kosovës, familjes, shëshris, krejnë barë. Shumë suksese. Faleminderit. Edhe më përshpesoj që kam u bo mirë për neve, për sportin, për gjësinë Kosovë, edhe sukseset, shpresoj që këna ka me arë sa ma shvejt. Shumë suksese, pa ndirë dhe njështë që pjesë e emisionit sot. E tani shukua së shkoha për këngën If Mind If I Stay nga KD Bostoni.